Pjesën më të madhe të ditës e kalojnë së bashku duke luajtur shah. Ndajnë shumë mendime, me gjitha të ato ju ndryshojnë kur pyetën për pagesën që e marrë nga shteti. Që sa vite kë penzion ka mirë? I njëti penzion, a qmimet jenë rritë 100%, që dhe më unë edhe penzioni më rritë 100%, prapë nuk vinë në atë shkollën që kem qenë para 5-6 vite. Si pas vendimit tem, pa budget së në të rritë rrugën kërgosh, në varë sa ko budget shteti, si më s'kenë para e së mund më të rritë, bukën me kryp duhet me hongër e me përcu shtetit. Por vendimi i sëmërkurës nga qeveria e Kosovës që pensionet e tyre të jenë në vlerën 100 euro, s'po ju duket me shumë dikem. Të moshuar i thonë se kjo pagë nuk u mjafton as për të blerë barna. Të gjysa barna përshkujt, në vesh në për barnatyre rrimë. Si zonë për i tujt, dhe në pashkun barnatyre të shpjesën shkujt. 5 vjetë në kam thonë për jauritëm për nëzinë qëtë muj, për jauritëm qëtë muj, kur në kena najtë me vesh në kratë që për i morëm, së në kanë rritë. Kur që shko? Për 100 euro, shka e 100 euro për penzija, sa në gjithë ta nuk dalin për barna nuk dalin, në shmi me që shtu atë që tu për u për më pak se s'kem ku shkuj me që. Gjatë ditës vetë kreu i Ministrisë e Financave, Hekuran Murati, doli para medjave për të kumduar këtë lajmë. Por pensionet janë rritur edhe për disa kategori tjera. Shtesat që kemi pas në kuadër të pakosërin gjallës ekonomike dhe që kanë qenë të parapara të jenë valide deri në fund të vitit që lëm pas, ta një tutje pra me këtë vendim do të bëhen të përhershme. Dhe me fjallë tjera në Republikën e Kosovës pra nuk do të ketë pension në vlerën 100 euro. I pari i kuletës shtetërore ka edhe një lajmë tjetër për pensionistët. Ka qenë java e fundit e muajit, zakonisht data 24-25, ta një tutje synimi ju në do tjetë që pensionet të paguan në mes të muajit. Pra duke filluar nga kjo muaj, pra do të tentojmë që të premten eventualisht të hanën, pra të bëhet realizimi pensionet, pra data 17 mëse largu. Kategorit që mërnin pension në 100 euro ishën të aftësive të kufizuara, pensionet familjare, si dhe pensionet invalidore të punës.